Kisha shku të studioj për gazetari në Tiranë, 96-97, edhe atëherë e kujtojmë 97 në luftën civile. Në Tiranë një 97, po, edhe na u kthyem një herë kur po mbyllën shkollat, pastaj filloi stabilizohet gjendja, u kthyem për të dhënë provimet. Domethënë ti ke shkuar ke studiu në Tiranë 98-98. 96-97. 96-97. Për çka? Gazetari? Gazetari në Universitet Shtetit. Në Universitet, po, në publik, pra është histori, gjeografi, fakulteti, pra dega gazetari. Shumë kosovacin tre kum dukesh. Kurse më pas ka lidh që jo, është edhe pjesa e Shqipërisë. Pra, edhe shpëtuam gjallë se hyrën të në plaskisin, këta e kom të reguat ndër një rast tjetër. Ku ka ndosh me plaskit? Se pas tani kur? Në apartament ku ishim unë dhe prej atër njëm edhe me Lirë Ibrahimin. A i kishtë arë nga Zvicra. Nga Zvicra, kishtë arë për studiu në Shqipëri, në Tiran, nga Zvicra. Dhe une e ndësot e kësaj dite e nguci, i thëmë, tu i pas gjitha të universitetë në Zvicër. Qohë është e vjen Tiran, e gati Milan kryt aty. Ti të më thonë, kesh ku kur Sali Berisha o konë pushtet? Po, para zgjedhjeve qershorit kur Sali i Vjedhës zgjedh vendos. Edhe kur filloi shembja e skemave piramidale dhe u shemb shteti, filloi ajo që përshkallëzoi thua në luftë civile. Erdhën plaçkit në banesa? Banesë. Të më thonë ishte ora policore, na hynën mbrenë, tash Iran Zilës, ne menduam që po vjen dikush prej kolegëve ka mbet rrugëve se 5 minuta nëntë. Nëntë fillon të ora policore, edhe i bjen Zilës kur i pam hynën 4 vetë. Po ka qenë qërshori, tash nuk e di datën. 97-ës. Po, qërshori 97-ës. Pra, koha provime, e ne shkum për ty në provime. Okej. Edhe, na kanë hynë naturisht me revolje, pas qafe, e di që e kom po. Të më dhënë aty në një qoshe, revoljen pas qafe, e para ku e keni armën, duke kërku armën. Po, ideja ka qenë edhe atër ja këshin marë shumë i natë Berishës, edhe na thënë, ju nga Kosova, ju gjithë jeni Berishjan. Po. Do tash me studenta kemi ardhur me mësu spërzimin politik ashtu. Ku i keni revolën, ku i keni parët ashtu? Morën çfarë është? Po. Edhe dikur e mbyllën derën na lan kështu me na vunë edhe nga një majic. Po. Pse morën aty? Edhe na lidhën. Madje morën edhe këtë gajtanin e fshrisës rrymës, na lan të lidhun. Pastaj natën e nesër men veç kemi lanë dhe jemi kthy. Pra dolëm kemi dalë 0-100, ka ardhur me na marë një njohën, se na morën edhe pasaportat, në fakt, edhe gjitha. Kështu që kjo ideja dhe atër gazetari... E mos këthy... i këthytin Tiranë me studiu. Jo, edhe bile një kohë kom pritu mu këthy, kështu, në përgjësi, dheri disa vite pas luftës. Po, me të këthy, erdi edhe kjo, vazhdova studimet, se paralelisht e kësha registru. E që e fajkonicën, ma në këthu? Po, Ramizi e ka pas fajkonisur, në paralelisht e kësha regjistru edhe letërsin në Universitetin e Prishtinës. Pra, kur isha regjistru gazetarin në Tiran, edhe letërsi në Prishtin, vazhdova letërsin në Prishtin, edhe u regjistrova në fajkonic edhe të që i kishte hapë ndërko Azi Ramiz, edhe nga fajkonica hynë anë koditore, edhe kështu... A më largimin nga Tiranës nuk paska qenë për qefti, ku ke largu pak jo, edhe i traumatizu. Në fakt, po i falenderoj shumë ata që kanë hy me na plaskit, pse, se shpesh e mendoj se si kishë qenë edhe rjedha e karjerës si me si kur në trisha në Tiranë, pra s'paku edhe luftën do t'a kaloja atje.